Godin tërësisht e amortizuar, lagështirë dhe asnjë kusht sanitar, është gjithçka që mund të shohësh në qendrën shëndetësore të fshatit Torovic në Lezhë, ku marrin shërbim rreth 500.000 banorë të fshatit Torovic të Lezhës. Banorët e Torovicës thonë se kjo problematikë është evidente prej shumë kohësh, ndërsa apelojnë për zgjidhje, pasi shëndeti i fëmijëve të tyre nuk është i sigurt. Jo, unë po gjithë të fshatit Torovic ka problem. Për arsye se këtu marrësh ndërmarrje smur. Shija, ka është komplet e amortizume, pa se dhe kushtet e tash kanë të bojnë, hiq, dhe ato infirmirët një të mjekë se kur janë, vjen doktoresha i herë një avtë, vjen një ditë një avtë, doktoresha rrën një dy orë, e dhe iken. Një është të kanë programi, infirmirën ka. Po kushtet si janë brënda? Kushtet janë, kushtet si me kanë kanë një stasë? Me mujtë me hapë, me pa, ashtë ma, në arshë në arshë i bashkë i smurë. Shëmimet i marrëm baldrave, shpeshë, shkojmë me urgjensë. Ta është tepër e vështirë, për shumë arsye, se këtu është një komunitet i malë, edhe asë edhe një me shpetë nuk mund t'ja për një rrasë të emergjense. Si janë 5.000 banorë që tu të tanë të rovicë, e kurën nuk e merë munimin më asho. Qendra është amortizuar, është problematikë? Totalisht. Sa vitë? Ka 15 vite se nuk ka vënë dorë hiç nda. Mjekët vinë. S'kan çabojnë, se s'kan kurrë sen marrë, kanë himën me po. Ku i merrni shërbimet ju? Shërbimet në Lezhë, te Nani. Pa shazon tonë shërbim për spitalin. Ton shkojnë infirmierë shoku ti des dykur vi këto marrove punë shoku. Ke mendë fërmë infirmierë se jam në Lezhë se dykur vi marrëj rubi. Fakti i pa thonë mua shërbim. Mendë fërmë infirmierë se mos jam në Tiranë. Pa ka kon jo sot ja. Ton shoku des rubi kam kris. Ton des për ujni, për tetana. Ata tregojnë se doktoresha vjen një herë në javë dhe qëndron vetëm një orë, ndërsa shërbimet shëndetësore detyrohen t'i marrin në qendrat më të afërta ose në spitalin rajonal të Lezhës. Kjo godinë nuk plotëson asnjë kusht për funksionin që ka. Muret janë mbuluar nga lagështira, ndërsa në të gjitha anët e saj ka rënë edhe suvatimi, ndërsa mungon edhe uji. Burime bëjnë me dije se kjo qendër shëndetësore është marrë përsipër të rikonstruktohet nga Bashkia e Lezhës përmes donacioneve. Por ende nuk dihet se kur do të nisin punimet për rikonstruksionin e saj dhe vënjen në funksion për banorët.